Lideri socialiste Edi Rama tha sot se koalicioni opozitare ka të sigurt fitoren e qartë në zgjedhjet e 23 qershorit, ndërsa ka shtuar se humbja e Partisë Demokratike do të jetë e thellë. Gjatë një bashkëbisedimi në Twitter, i cili zgjati rreth 90 minuta, Rama siguroi se ndryshimi do të jetë i dukshëm. Ai e ligji këtë me votimin për ndarjen e mandateve në parlament, duke nënvizuar se ndërhyrja e mazhorancës në to është prova më e qartë e dëshpërimit të Saliu dhe vetdijes se nuk i shpëton dot humbjes. I pyetur për largimin e Vangel Dules, Rama përgjigjet se nëse kreu i PPD-njës e kërkon rotacionin jashtë koalicionit të majt, kjo është zgjedhja e tij. Lideri socialist nuk u ndal tek një ftesë e Partisë Socialiste për koalicionin me FRD, por sqaroi se Bamir Topi është jo vetëm i djathtë, por ka dhe për synim reformimin e së djathtës. Një ditë para vizitës së eurokomisionerit Stefan Fylle në Tiranë, i pyetur se pse opozita nuk voton tre ligjet, Rama sqaron se përpara qendrimit për votën, Partia Socialiste duhet të dëgjohet për arsye pse nuk i voton këto reforma. Rama ju përgjigj dhe pyetjeve mbi bashkimin kombëtar si dhe vizionin e Partisë Socialiste për këtë çështje. Sipas tij asgjë nuk bëhet me peticione, por me projekte, vullnet demokratizues e europianizues në të dy anët e kufirit.